të ndëruar të leshikues, ju përshëndet. Do jemi së bashku në këtë edicion informativ me mua Ernilda Luzin. Gjatë këti viti, Inspektorati Shtetëror i Punës dhe Shërbimeve Shoqërore ka identifikuar një rritje prej 29% të punëmarrësve informal, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Me futjen e tyre në skemën e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, në buxhetin e shtetit u arkëtua një vlerë minimale prej 22.141.000 lekë. Qeveria ka nisur një aksion kundër informalitetit që synon deklarimin real të pagave dhe shëndoshjen e skemës së pensioneve. Pa shifra konkrete mbi fenomenin e nëndeklarimit të pagave të punonjësve, ku një pjesë e saj hidhet në bankë e tjetra jepet në dorë, qeveria zhvilloi fushatën sensibilizuese për bizneset për deklarimin real të pagave. Planifikimi inspektimeve nga Inspektorati Shtetëror i Punës dhe Shërbimeve Shoqërore me bazë risku ka sjellë përmirësime të ndjeshme duke identifikuar një rritje për 29% të punëmarrësve informal gjatë proceseve inspektuese, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Sipas dhënave zyrtare, janë futur në skem 1984 punëmarrës informal nëpërmjet masës urgjente për zhvillim aktiviteti, duke kontribuar direkt në skemën e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore me një vlerë minimale për 22.141.000 lekë pas deklarimit në buxhet. Pak ditë më parë, Kryeministri Edi Rama u bëri apel sipërmarrëve që të deklarojnë pagat reale të punonjësve, në të kundërt do të përballen me penalitete të rënda deri në mbyllje të aktiviteteve. Gjithashtu plani inspektimeve do të intensifikohet, në vijim të ngrihet edhe një task force investiguese për ta dhe toleranca ndaj informalitetit do të jetë zero. Çdo formë pune jashtë kësaj skeme është abuzim që duhet denoncuar. Shpenzimet për të mbuluar pensionet dhe përfitimet e kategorive të tjera janë rritur ndjeshëm ndër vite, duke bërë që presionin mbi skemën të jetë edhe më i lartë. Në një dekadë, kapërcimi i shpenzimeve rezulton në afro 73.3%. Pavarësisht rritjes së numrit të kontribuesve në skemën e pensioneve dhe të ardhurave përgjatë 9 muajve të parë të këtij viti, presioni mbi shpenzimet është rritur ndjeshëm nga viti në vit. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se shpenzimet për sigurime shoqërore, ku përfshihen paratë e shpërndara për pensionistët dhe trajtimet të tjera që mbulon Instituti i Sigurimeve Shoqërore, ka një rritje progresive ndër vite. Konkretisht referuar të dhënave të analizuara nga Skan, nëse këto shpenzime në periudhën janar-shtator 2014 regjistroheshin në 97.6 miliard lekë në 9 mujorin e vitit 2024, mbulimi financiar për pensionistët dhe kategori të tjera rezulton në 173.3 miliard lekë me një kapërcim prej 75.7 miliard lekësh. E thënë ndryshe, presioni mbi skemën është rritur në masën 73.3% për shkak edhe të shtimit të numrit të përfituesve nga viti në vit. Të dhënat zyrtare nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore tregojnë se deri në qershor 2023, numri pensionistëve përfitues ka arritur në 713.333 individ, me një rritje prej 8.334 më shumë se fund viti që lam pas. Ndërsa numri total i përfituesve nga të gjitha skemat e ISSH arrin në 796.536 individ. Të ardhurat nga fondet speciale sigurime shoqërore dhe shëndetësore u realizuan në masën 118 miliard lek për periudhën janar-shtator 2024, 12.3 miliard lek ose 11.6% më shumë se 9 mujori 2023, si dhe një realizim 100.5% të planit. Për të mbuluar deficitin e skemës midis të ardhurave dhe shpenzimeve, buxheti i shtetit subvencionon mesatarisht 4.5 miliard lek në vit. Kjo është dhe arsyeja pse qeveria ka nisur një reformë të re anti-informalitet që fokusohet në nëndeklarimin e pagave, me qëllim rritjen e të ardhurave nga kontributet në buxhet dhe shëndoshjen e skemës së pensioneve. Bizneset do të kenë edhe një muaj afat për të deklaruar pran administratës statimore kontratën e qiras apo të pronësisë për vendin e ushtrimit të aktivitetit të tyre ekonomik. Shtyrja e afatit deri më 29 nëntor është bërë për shkak të vështirësive që kanë hasur subjektet në këtë proces. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka shtyrë afatin e dorëzimit të dhënave të pronësisë dhe kontratës së qiras për vend ushtrimin e aktivitetit ekonomik të bizneseve që operojnë në vend. Ndërsa afati i vendosur fillimisht ishte data 20 tetor, për shkak të paqartësive dhe vështirësive që kanë pasur subjektet për të përmbushur këtë detyrim, e reflektuar në pyetje dhe kërkesa ndaj administratës tatimore, është vendosur shtyrja e afatit për deklarimin në e-filing edhe me një muaj. Administrata tatimore bën gjithashtu me dije se gjatë këtyre ditëve do të vijojë punën për përmirësimin e modulit për ta bërë më të thjeshtë deklarimin për tatim paguesit, ndërkohë që ata vetë do duhet të përditësojnë informacionin e kërkuar.
Depozitimi apo përdecimi këtyre të dhënave nga llogaria personale në e-filing duhet të plotësohet nga çdo tatim pagues, pra nga çdo nipt, si për adresën kryesore ashtu dhe për atë sekondare. Tatim paguesit duhet të dorëzojnë dokumentacionin përkatës që vërteton deklarimin, siç është dokumenti i pronësisë, kontrata e qirasë të tjera. Ky informacion shërben për prologaritjen e saktë të tatimit në burim, si dhe për krijimin e mundësisë për parambushjen e deklaratës të ardhurave personale për individët subjekt deklarimi. Por nga ana tjetër është edhe një metodë tërthort për të futur në sistem taksimi ato apartamente që janë dhënë me qira për njësi biznesi, por nuk janë deklaruar si të tilla nga pronarët e tyre, me qëllim shmangin e tatimit mbi qirat i cili është në nivelin 15%. Duke qenë se tashmë bizneset do të jenë të detyruara të bëjnë këtë deklarim dhe të duhet të kenë kontrata të rregullta me pronarët e këtyre njësive, automatikisht do të përfshihen në sistemin tatimor. Qeveria parashikon që të ardhurat nga tatimi mbi qirat të kenë një rritje progresive nga viti në vit, ku nga 487 milion lek të projektuara në vitin 2024 të kapërcejnë në 1 miliard lek në 2025-ën, për të arritur në 1.5 miliard lek në 2027-ën. Sipas ligjit në fuqi, mosdhënia e këtij informacioni konsiderohet kundravajtje administrative. Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim ka lidhur kontratën me kompani që do të përgatisë projektin dhe do të rishikojë dizajnin e linjës hekurudhore Vor-Hani-Hotit. Fituesi i kontratës me vlerë 2.87 milion euro është shpallur kompania italiane IRD Engineering. Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim ka lidhur kontratën me kompaninë që do përgatisë projektin dhe do rishikojë dizajnin e linjës hekurudhore Vor-Hani-Hotit. Tenderi ishte shpallur në dhjetor të vitit të kaluar, ndërkohë që fituesi i kontratës me vlerë 2.87 milion euro është shpallur një kompani italiane. Kontrata përfshin dhe dhënien e asistencës për procedurat e prokurimit, që do kryhen në kuadër të zhvillimit të këtij projekti hekurudhor. Punimet për riabilitimin e linjës hekurudhore Vor-Hani-Hotit do nisin në vitin 2025, teksa punimet kryesore do përfshin modernizimin e rreth 120 km rrugë të përhershme, midis Vorës dhe Hanit të Hotit, për të arritur shpejtësi maksimale operimi 100 deri 120 km në orë. Punimet do përfshin zgjerimin deri në 6.6 metra dhe forcim të formacionit, zvendësim ose riabilitim të rreth 12 urave kryesore, plus urave dhe kanaleve të tjera të vogla, si dhe zgjerim dhe modernizim të tunelit të Lezhës. Pashtu do kryen ndrimi i superstrukturës, si dhe ndërtimi, zvendësimi ose riabilitimi i rreth 13 stacioneve. Kosto totale për riabilitimin e linjës hekurudhore Vor-Hani-Hotit është 368 milion euro dhe bashkëfinancohet me kredi të dhëna nga Banka Evropiane e Investimeve dhe Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, një granti të Bashkimit Evropian dhe Qeverisë Shqiptare, që do mbuloj koston e çdo zhvendosje të tokës, risistemimin dhe taksat e nevojshme për të finalizuar projektin. Përgjatë periudhës janar-shtator të këtij viti, eksportet e tekstileve kanë përjetuar një tkurje të ndjeshme. Sipas të dhënave nga Instat, gjatë kësaj kohe vlera e eksporteve shënoi një rënje prej gati 18%. Rënje e monedhës së përbashkët europiane pati të fituar por dhe të humbur, ku kryesisht më të humburit janë eksportuesit në sektorin fason. Industria e fasonerisë po përballet me sfida të shumta, përfshirë rritjen e kostove dhe zhvlerësimin e euros që ul të ardhurat e tyre kur konvertohen në lek. Kjo është e dukshme sidomos në të dhënat e tregtisë së jashtme, ku për disa muaj me radhë ndikimin më të madh në rënjen e eksporteve ka pikërisht grupi tekstileve dhe këpucëve. Shifrat evidentojnë qartë se ky sektor ka treguar një tendencë rëndëse për një periudhë të gjatë kohore. Eksportet shqiptare gjatë periudhës janar-shtator të këtij viti ranë me 14.2% krahasuar me një vit më parë. Grupet që kanë ndikuar negativisht në rënjen e tyre janë minerale, lëndjekse, energji elektrike me 6.1%, tekstile dhe këpucë me 5.1% dhe materiale ndërtimi dhe metale me 1.5%. Nga ana tjetër, pozitivisht kanë ndikuar grupet produkte kimike dhe plastike me 0.04%. Skanintel është ndalur në ndryshimin vjetor të këtyre grupeve për të parë se si ka qenë ecuria e tekstileve dhe këpucëve. Rënja vjetore e eksporteve në vlerë për këtë grup, sa i përket periudhës 9 mujore, vlerësohet në 17.7%. Rënje po ashtu regjistrohen edhe në volum, pra në peshë, me një vlerë prej 12% krahasuar me 9 muajt e vitit 2023. Përgjatë periudhës janar-shtator të këtij viti, eksportet e tekstileve dhe këpucëve arritën vlerën e 78.9 miliard lekëve,
nga rreth 96 miliard lek që kanë qenë në vitin 2023. Nëse shohim të dhënat mujore që nga janari i vitit 2021, vjetëre rënje eksporteve për këtë grup për të arritur në 8.8 miliard lek në shtator të këti viti. Ndër të tjera janë marrë në analize dhe kapitut kryesor të këti grupi. Me rritjet e eksporteve për gjatë 9 muajve paraqiten vetëm mëndafshi, veshjet e kokës dhe filamentet e bëra nga njerëzit. Ndërkohë rënje kanë shënuar të gjithë kapitut e tjerë ku veçojmë fibra tekstile, qilimet, pëlhurat si grupet me rënjen më të madhe. Ujësillësit do të duhet të aplikojnë për në agjensisë kombëtare të ujësillës kanalizimeve për të përfituar fonde publike për projekte i investimi. Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë ka miratuar udhëzimin mbi kriteret dhe procedurën e vlerësimit të aplikimeve. Ujësillësit do duhet të aplikojnë për në agjensisë kombëtare të ujësillës kanalizimeve për të përfituar fonde publike për projekte i investimi për furnizimin në ujë apo kanalizime. Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë ka miratuar udhëzimin mbi kriteret dhe procedurën e vlerësimit të aplikimeve, teksa specifikohet se qëllimi është përmirësimi i planifikimit, zbatimit si dhe rritja e transparencës së përdorimit të fondeve buxhetore me financim të brendshëm në lidhje me programin buxhetor furnizimi me ujë dhe kanalizime. Udhëzimi përmban dhe metodologjinë e prioritizimit të projekteve që do të vendoset të financohen nga buxheti i shtetit, teksa rëndësi i jepet edhe performancës së shoqërive të ujësillës kanalizime, që jo vetëm duhet ta kenë nënshkruar marrëveshjen me AKUK, por edhe duhet të kenë përmbushur të paktën 50% të objektivave të përcaktuar në të. Përjashtim do bëjnë shoqëritë që e kanë nënshkruar rishtazi këtë dokument. Fondet do përfitojnë për disa prej politikave që përfshin programi, që janë rritja e aksesit në ofrimin e shërbimit të furnizimit me ujë cilësor dhe të menaxhuar në mënyrë të sigurt, rritja e aksesit në ofrimin e shërbimeve me kanalizime dhe impiante të trajtimit të ujrave të ndotura, rritja e eficiencës në shërbimet e furnizimit me ujë dhe forcimi kapaciteteve e modernizimi ofruesve të shërbimeve në sektorin ujësillës kanalizime. Ministri i Gjermani i Ekonomisë Robert Habeck ka propozuar krijimin e një fondi për të stimuluar investimet dhe për të modernizuar infrastrukturën duke anashkaluar kufizimet e shpenzimeve buxhetore të vendit. Ai theksoi se rritja e investimeve është e domosdoshme për të siguruar konkurrencën në tregun global. Ministri i Gjermani i Ekonomisë Robert Habeck paraqiti planet për të korrigjuar rritjen e dobët në ekonominë më të madhe të Evropës, duke krijuar një fond për të stimuluar investime dhe duke ndryshuar kursin në politikën buxhetore të Gjermanisë. Krijimin e të ardhmeje moderne industriale neutrale ndaj klimës kërkon investime masive, publike dhe private, të cilat po frenohen nga politika buxhetore kufizuese e vendit, shkroi Habeck në një dokument prej 14 faqesh. Ka shumë pak lëri veprimi në buxhet për të mundësuar investime private dhe publike në një shkallë dukshëm më të madhe se sot, shkroi ai. Fondi monetar ndërkombëtar këtë javë uli ndjeshëm për shikimet e tij për Gjermaninë. Asnjë vend tjetër i madh industrializuar nuk po dobësohet aq shumë. Habeck synoi në mënyrë specifike kufirin e parashikuar me kushtetut të vendit mbi shpenzimet. Për të anashkaluar këtë, ai dëshiron të prezantojë një fond gjermanie shumë miliard eurosh për të modernizuar infrastrukturën dhe për të siguruar një subvencion jo burokratik investimi për 10% për të gjitha kompanitë. Fondi i propozuar do të fokusohet veçanërisht në ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, korporatet e mëdha dhe bizneset e reja. Subvencioni do të kompensohet me detyrimin tatimor të kompanisë. Shpërblimin do ta marrin edhe kompanitë që nuk kanë fitime, si ato të sapo themeluara. Masa duhet të kufizohet në 5 vjet, duke shtuar se rritja më e madhe ekonomike duhet të sigurojë që borxhi kombëtar do të rritet vetëm në mënyrë të moderuar në lidhje me prodhimin ekonomik. Habeck, i cili bashkohet një delegacion qeveritar në Indi këtë javë për bisedime mbi tregtinë dhe investimet, bëri thirrje gjithashtu për paksimin e marrëveshjeve tregtare me vende të tilla si India dhe Indonezia, që për shembull fokusohen në standardet industriale dhe lënë jashtë mallrat bujqësore. Ministria e Financave u shpreh se ekspertët do të shqyrtojnë në detaje propozimin e Habeck për të kontrolluar nëse do të ishte teorikisht i realizueshëm. Prodhimi global i energjisë elektrike nga era mund të arrijë një rekord të ri në vitin 2024, pasi të filloj dimrin dhe gjithë hemisferën veriore. Me 90% të firmave të erës që ndodhe në Azi, Evropë dhe Amerikën e Veriut, pritet që energjia e verës të përbëj më shumë se 10% të totalit mujor global në nëntor dhe djetor.
Prodhimi global i energjisë elektrike nga era mund të vendosë një rekord të ri në vitin 2024, pasi dimri fillon në të gjithë hemisferën veriore dhe shpejtësia e erës rritet në pjesën më të madhe të fermave në botë. Prodhimi global i energjisë elektrike nga era në 9 muajt e parë të vitit 2024 është rritur vetëm me rreth 7% kundrejt të njëjtës periudhë të vitit 2023, sipas grupit të eksperteve për energjinë e mbrëmë. Por tendencat historike sugjerojnë se kjo shifër mund të rritet në muajt e fundit të vitit, duke shtyrë gjenerimin vjetor drejt një rekordi të ri. Kulmi vjetor i gjenerimit të energjisë së erës zakonisht ndodh gjatë dimrit të hemisferës veriore, pasi mbi 90% e fermave me erë që funksionojnë ndodhen në Azi, Evropë dhe Amerikën e Veriut. Nëse prodhimi i erës rritet në përputhje me këto pritshmëri, ka të ngjarë të përbëjë më shumë se 10% të totalit mujor global të energjisë elektrike në nëntor dhe dhjetor. Kjo do të ishte hera e parë që do të arrinte në këtë nivel. Potenciali i gjenerimit të kësaj energjie në muajt e fundit të 2024-s do varet kryesisht nga shpejtësia e erës në Kinë, Shtetet e Bashkuara dhe Gjermani, të cilat së bashku janë shtëpia e 64% të kapacitetit aktual të gjenerimit global, sipas Global Energy Monitor. Vetëm Kina përbën 43% të kapacitetit global, rreth 400.000 megawatt, duke bërë atë deri tani tregu më të rëndësishëm të erës. Sipas Ember, gjatë 9 muajve të parë të vitit 2024, prodhimi i energjisë elektrike nga era në Kinë ishte 712 terawatt për orë. Ky total ishte 11% më i lartë se njëta periudhë në 2023, që do të thotë se prodhimi kinez gjatë gjithë vitit është në rrugën e duhur për të rritur me mbi 10% sapo të përfundojë gjenerimi gjatë muajve të fundit të vitit. Shtetet e Bashkuara janë tregu i dytë më i madh i erës me rreth 145.000 megawatt kapacitet. Nga janari deri në shtator, prodhimi i kësaj energjie ishte 333 terawatt për orë, 6.2% më shumë nga të njëjtët muaj të vitit të kaluar. Gjermania, prodhuesi më i madh në Evropë, ka rreth 47.000 megawatt kapacitet aktual të erës, i cili ka gjeneruar rreth 94 terawatt për orë energji elektrike deri më tani në 2024-ën. Kjo është një rritje për 7% krahasuar me 9 muajt e parë të vitit të kaluar. Sipërmarrjet në Shtetet e Bashkuara mbështeten ende në lëndë djegëse fosile për 62.4% të energjisë elektrike, më shumë se Kina që gjeneron rreth 60% me këto burime. Kjo varësi, së bashku me rritjen e kërkesës për energji, rrezikon përpjekjet e SBA-ve për dekarbonizimin e sektorit të energjisë. Si përmarjet në Shtetet e Bashkuarat Amerikës janë bështetur në lëndët djegëse fosile për të gjeneruar një pjesë më të madhe të energjisë elektrike krahasuar me homologët e tyre në Kinë që nga qershori, duke hedhur poshtë pretendimet për të qenë një lider në përpjekjet e tranzicionit të energjisë, shërbimet e Shteteve të Bashkuara janë bështetur në lëndët djegëse fosile për të gjeneruar mesatarisht 62.4% të prodhimit total të energjisë elektrike për 4 muajt e fundit, sipas të dhënave nga grupi ekspertëve për energjinë Ember. Kjo shifër tek kalon 60.5% gjatë së njëjtës periudhë në Kinë, prodhuesi dhe ndotësi më i madh i energjisë në botë. Varësia e lartë e Shteteve të Bashkuara nga fosilet erdhi gjatë verës kur kërkesa e brendshme e energjisë u rrit ndjeshëm për shkak të përdorimit të kondicionerëve, ndërsa mbështetja relativisht më e ulët e Kinës në këto burime ka ndodhur gjatë një ngadalësimi të zgjatur ekonomik. Sidoqoftë, këto të dhëna tregojnë se sa agresiv ka qenë Pekini në rritjen e prodhimit të energjisë së pastër, pa reduktime të shpejta në prodhimin e fosileve ose rritje të shpejtë të prodhimit të energjisë së gjelbër. Shtetet e Bashkuara të Amerikës rrezikojnë të mbeten prapa ekonomive të tjera të mëdha në përpjekjet për dekarbonizimin e sektorit të energjisë, si dhe të humbasin besueshmërinë si lider klimatik. Në Shtetet e Bashkuara, prodhimi i energjisë elektrike të pastër ka qenë prioritet kryesor gjatë 5 viteve të fundit, me gjenerimin nga këto burime në rritje me rreth 16% që nga viti 2019. Megjithatë, rritja e vazhdueshme e kërkesës totale për energji ka kufizuar hapësirën për firmat e energjisë për të shkurtuar prodhimin nga lëndët djegëse fosile. Në fakt, gjenerimi i këtyre lëndëve gjatë 9 muajve të parë të 2024-s ra vetëm 0.8% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. UKB-ja ka paralajmëruar se ngrohja globale mund të arrijë mbi 3 gradë Celsius deri në fund të shekullit, nëse nuk merren masa urgjente për të reduktuar emetimet. Raporti thekson se është e domosdoshme që shtetet të angazhohen për të ndërmarrë masa urgjente nëse duan të parandalojnë ndikimet katastrofike të klimës.
Politikat aktuale të klimës do të rezultojnë në ngrohjen globale prej më shumë se 3 gradë Celsius deri në fund të shekullit, sipas një raporti të fundit të Kombeve të Bashkuara, më shumë se 2 fishi rritjes së vlerësuar gati një dekadë më parë. Raporti vjetor i ndekut të emetimeve që analizon premtimet e vendeve për të trajtuar ndryshimet klimatike në krahasim me atë që nevojitet, zbulon se bota përballet me ngrohje deri në 3.1 gradë Celsius mbi nivelet paraindustriale deri në vitin 2100. Nëse qeverit nuk marrin veprime më të mëdha për reduktimin e emetimeve të ngrojës së planetit, qeverit në vitin 2015 nënshkruan marrëveshjen e Parisit dhe një limit ngroje për 1.5 gradë Celsius për të parandaluar ndikimet e rrezikshëm. Sekretari përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres u shpreh se liderët duhet të reduktojnë ndekun e emetimeve, ose të gjithë do të përballen me një katastrofë klimatike. Emetimet globale të gazeve serru rriten me 1.3% midis 2022-shit dhe 2023-shit në një nivel të ri prej 57.1 gigatonësh ekuivalent të dioksidit të karbonit, thuhet në raport. Sipas premtimeve aktuale për të ndërmarrë veprime në të ardhmen, temperatura do të rriten ende midis 2.6 gradë Celsius dhe 2.8 gradë Celsius deri në vitin 2100, thuhet në këtë raport. Kjo është në përputhje me gjetjet nga 3 vitet e fundit. Kombet do të mblidhen muajin e ardhshëm në samitin vjetor të Kombeve të Bashkuara për klimën COP29 në Azerbajxhan, ku do të punojnë për të hartuar një marrëveshje të bërë vitin e kaluar për largimin nga karburantet fosile. Raporti sugjeron që shtetet duhet të angazhohen kolektivisht dhe të zbatojnë një ulje prej 42% të emetimeve vjetore të gazeve serr deri në vitin 2030 dhe të arrijnë 57% deri në vitin 2035, nëse duan të shpresojnë për të parandaluar ngrohjen për te 1.5 gradë Celsius, një objektiv që tani shihet si i paarritshëm. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacione, mund të klikoni në faqen tonë të internetit skandv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn.